Leo është një kamion që neve na ndihmon. Makinat si ti ndërtojmë, ai na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo ditë. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmijët. Leo, Leo, ti jenë sjell tek ju. Ky është eskavatori Skupi. Sot ai së bashku me mikun ton Ruli po ndërtojnë një pistë për avion. Skupi, apo dëgjon? Është zhurma e helikës. Avioni është gati për të mbritur. Avioni bëri një ulje të mirë. Shkëlqyeshëm. Oh, më duket se të gjithë robotët duan të fluturojnë. Robot, po nuk mund të futeni në një avion kaq të vogël. Të shohim se çfarë ka sjell Leo. Ne do të ndërtojmë një avion të madh, një avion për pasagjerë. Ky është trupi i avionit. Ai ka një ngjyrë të verdhë në portokalli. Tek kjo hund është e vendosur kabina e pilotit. Ja dhe bishti. Ata krahët e vegjël në pjesën e pasme janë stabilizues. Krahët e gjatë. Dritaret dhe dera. Rrotat vendosen nën trupin e tij. Kam përshtypjen se diçka mungon. Oh, po mungojnë motorët. Ato duhet të ishin nën krahët e avionit. Leo, a ti kërkojmë? Përshëndetje, piruni vogël. A keni motor avioni në dyqanin tuaj? Tani duhet të zgjedhësh, Leo. A na përshtatet ky? Jo. Po ky? Jo. Po, këta janë motor avionësh. I gjetëm! Leo, ngarkoj në karroceri. Le t'i vendosim motorët në vendet e tyre. 1 2 Tani është gati. Më në fund të gjithë robotët mund të fluturojnë. Oh, pa shiko, ata kanë hypur në avion dhe kanë zënë vendet e tyre. A jemi gati?
në fund avioni është gati për të nisur. I ndezi motorët. Ja ku u shkëput. Shikoni sa lart po ngjitet. Mirupafshim, robot. Leo është një kamion që neve na ndihmon. Makinat si ti ndërtojmë, ai na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo ditë. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmijët. Leo, Leo, ti jenë sjell tek ju. Çfarë shiu që po bie jashtë, edhe era shumë e fortë. Shitorja e Pirunit të vogël po dridhet. Mirë që Piruni arriti të futej brenda. Po çfarë po ndodh? Tabela fluturoi nga çatia. Ajo ra në rrugën përpara shitores. Po çfarë po bën Leo? Më në fund shiu pushoi. Përshëndetje, Leo. Piruni i vogël, ka nevojë për ndihmë. Piruni i vogël nuk mund ta ngrejë dot i vetëm tabelën, sepse është shumë e rëndë. Mos u shqetëso, Piruni i vogël, erdhi Leo për të të ndihmuar. Çfarë pjesësh mendoni se ka ngarkuar Leo sot? Po këto janë pjesët e një helikopteri. Ja dhe trupi i verdh. Çatia e gjelbërt me boshtin dhe vidën. Vendosim bishtin. Ndenjëset e pilotit dhe udhëtarit. Kutia e pajisjeve të drejtimit së bashku me levën. Xhami mbrojtës. Dy dyert. Ja dhe helika e madhe e cila do ta ngrejë helikopterin në ajër. Skit e kuqe. A jemi gati? Ke të drejtë, Piruni i vogël, na mungon helika e vogël e bishtit. Leo tashmë ka shkuar ta kërkojë atë. Pyes veten se kush e mori helikën e vogël. Oho, robotët! Ata po luajnë me të. Leo, ktheu shpejt. Robot, helika duhet për ta vendosur në bishtin e helikopterit. Ai duhet të fluturojë. Le t'ja çojmë.
Robot, tani ta vendosim helikën në vend. Gati! Le të nisemi! Tani helikopteri do të ngrej tabelën dhe do ta vendos në vendin e saj. Me sukses! Piruni vogël, shitoria jote është gati. Faleminderit miqtë e mi. Leo është një kamion që neve na ndihmon. Makinat si ti ndërtojmë, ai na mëson. Ky kamion I vogël blu punon për çdo ditë. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmijët. Leo, Leo, ti jen sjell tek ju. Kjo është shtëpia e Leos. Mirëmëngjes, Leo. Mos ke dalë për një shëtitje? Ua, kjo është hija e një avioni. Ja ku është lart avioni. Leo, mos do të ndërtosh diçka tani? E po, shkarkoj pjesët. Këto dy pjesë duken si mbështetëse. Një trup I bardhë, pjesët ku mund të bashkojmë motorët e vegjël, ja ku janë. 1, 2, 3, 4. Bateria. Dhe helikat. Leo, ky është një dron me 4 helika. Dhe një 4 heliksh ka nevojë për 4 helika. Ne këtu kemi vetëm 3. A mund ta gjesh ti? Ndoshta helika është prapa rrëshqitses. Jo. O, ja ku është. E pas ka marrë piruni vogël. Ai po luan me të. Piruni vogël, dukesh si një helikopter. Bëj kujdes. A je mirë tani? Le ta çojmë këtë helik tek vendi I saj. Ja kështu. Dhe tani Leo, merre komanduesin dhe ngjite 4 helikshin lart në ajër. Skup, a dëshiron të luash edhe ti? Oh, pa shikoni, Skupi pas ka sjell një kamera.
Ne do t'ja vendosim 4 helikshit dhe do të shohim nga lart se çfarë ndodh këtu poshtë. Shikoni, 4 helikshi po ngjitet lart. Leo, kthe kamerën. Tani le të bëjmë disa foto së bashku. Sa bukur! Çdo gjë është ashtu siç duhet. Leo, ju ndërtuat sot një lodër shumë interesante.